Me rastin e festave të fund vitit është bërë dukuri, shitja dhe përdorimi mjeteve pirotehnike, ku si pasoj shumë qytetare posaçërisht fëmijët pësojnë me lëndime trupore e madje përcillen me frikë dhe pasiguri nga ana e fëmijëve. Edhe prindrit mendojnë njëjtë, madje shohin të parësueshme përdorimin e tyre. Pa të isha shumë të rrezikshme, normal se lëndohen gjithmonë gjatë përdorimit, edhe pse jo ose për të mi. Jo edhe për të ma, jo vetëm për të mi, po i kisha sugjeruar prindit spaku mos mi përdor fëmit pa prezencën tyre. E për dikë tjetër, mjetet pirotehnike përveç janë të rrezikshme, nuk duhet të përdoren kudo. Janë shumë të rrezikshme dhe hiç duhet më përdor. Ose nëse përdoren krejt botën, atëherë duhet më qenë një vend i veçantë, ku mundën me një stadion, ku nuk ka shumë turma të njerëzve të fëmijëve, edhe ku mujnë mi përdor ato, nëse përdoren krejt botën. Por në përshesh ku ka njerëz, jo. E fëmijët i shqetëson krisma e këtyre mjeteve. A janë të mira pra? Jo. Nuk janë të mira, po? Okay. Mund veç ku janë vendat ku s'ka njerëz. Shpresojmë që nata me gjatë e vitit të kaloj pa incidente.